Sot në vendin tonë është regjistruar numër tre fish më jullë personave të prekur me koronavirus, në krahësim me një dit më parë ku konfirmuan 107 raste të reja. Brenda 24 orëve janë regjistruar 36 raste me COVID-19, 22 në Shkup, 4 në Kumanov, 3 në Prilep, 3 në Struk, 3 në Veles dhe 1 në Manastir. Me këto numëri totalit e infektuarve ka arritur në 1117. Nga Ministria e Shëndecis informojnë se dy pacient ka ndërruar jetë për 24 orë që fundit, edhe një pacient tjetër është registruar në listën e Institutit të Shëndetit Publik, i cili kishtë ndërruar jetë para 3 dite. Në klinikën për së mundi infektive ka ndëruar je dy pacientë nga Kumanova dhe Grusheva, njëri 85 të dhe tjetëri 77 vjeqar. Sot në institutin e shëndetit publik është regjistruar edhe një pacient i vdekur nga Labunishta i cili kishte intervenim kirurgjik në spitalin Filipi II dhe ishte pozitiv me COVID-19. Pacienti ka ndëruar je para 3 ditë ndërsa mjeku i ti amë, sot e ka informuar institutin e shëndetit publik kurse për një dit janë shëruar 18 pacient. Sot janë registruar 18 pacientë të shëruar nga klinika për sëmundje infektive janë lëshuar një mbëdhjet pacientë, dy nga spitalin e dibër, të gjithashtu janë regjistruar edhe 5 pacient. dy nga koçani dhe tre nga shkupit të cilët janë shëruar në kushtë shtëpjake, ndërsa pas dy testave kanë dalë negativ me koronavirus. Nga ministria pojnë të titur se në klinikën e infektologjisë në Shkup janë pranuar 5 pacientë të rinjë, kurse për momentin janë të hospitalizuar 54 persona. Pre tyre të të mbëdjet janë me ndihëmës oksigeni, kurse 5 janë në ventilim me kaninkë. Në spitalin të shtatori janë pranuar 7 pacientë, nga ata një me njëherë është vendosur në respirator. Të hospitalizuar janë 37 persona, nga ata 10 janë me pasqyrë më të rënd klinike, kurse në aparat respirator janë vendosur 7 pacientë. Në spitalin e manastirit po mjekohen 8 pacient pozitiv me COVID-19, pre tyre tre janë përkosisht me ndihëmës oksigeni, të tjerët janë në gjendje stabile. Janë pranuar 2 pacient me simptomet të virusit të cileve u është marë brisi dhe ata janë vendosur në izolim. Në mjekim shtëpjak janë 13 pacient. Kontrolli par për virusin u është bërë 7 pacientëve, 2 janë të hospitalizuar dhe 5 po mjekohen në kushte shtëpjake. Në spitalin e shtipit janë hospitalizuar 8 pacient, kurse në mjekim shtëpjak janë 19. Gjedit së kaluar janë bër 437 teste, përmes Institutit për Shëndet Publik janë bër 230 teste, përmes Fakultetit të Veterinarisë 20, përmes Avicenës 22, Biotek 35 dhe Tek Filipi 2 130.